puna e ëndrave, modelja fiton 15.000 dolar duke fjetur live. Amaranth, një nga hyjet më të mëdhenj të Twitch, aplikacion me fokus video live, ka bërë buj me daljet e saj të nxehta në dush, ASMR dhe gjithashtu shitjen e kavanozve me arom gazrash. Por një nga kategorit më fitimprurse për të, duke marrë parasysh edhe nivelin e lodhjes, është kategoria e gjumit. Vajza 29 vjeçare, emri së cilës është Caitlin Siracusa, thotë se transmetimet e saj teksa fle live sillin shifra jashtëzakonisht fitimprurse në këtë platformë. Ajo ka mbi 6 milion ndjekës në këtë platformë. Nëse transmetoni veten duke fjetur gjumë në këtë platformë, do të fitoni mijëra dollar. Kur unë jam duke fjetur, fitoj 10.000 deri në 15.000 dollar, ka thënë ajo.